Mirëmbrëma të nderuar shikues, po takohemi sërish në emisionin Arkivi për të sjellë pamje dhe personazhe të kohës që rrëfejnë për treven e tyre. Sapo kishte rënë pak borë mbi opoj, duke mbuluar ngjyra të vjeshtës. Bukuria kësaj treve tashmë kishte marrë ngjyrë të bardhë. Gazetari Nezeris Trevaj bashkë me ekipin e televizionit Prishtinës na sjell një reportazh të bukur për opojen e vitit 1982. Grupi vajzave këndon në dritare në mikpritje të mërgjimtarve dhe mysafirve që vinë në këtë fshat. Kjo trev një jetë për numër të madhë të mërgjimtarve dhe në këtë reportaj flasin disa banor të këthyër nga mërgjimi. Pjesë e materialit arkivor është edhe një nga mësuesit e parë që fletë në klasën e mësimit. Pastaj mjekja e pare kësaj anë e rrëfen në historinë e saj. Profesori Ismet Lecaj nga Brezna tregon se si i ri kishte shkuar të punonte në Bosnjë dhe më pas ishte kthyer dhe kishte kryer studimet me korrespondencë. Përtej rrëfimeve të banorëve vendas, janë imazhet të bukura të opojes me fshatrat e saj, ato që shpalosin bukurinë e Kosovës në këtë pjesë. Për të folur më shumë për zhvillimet e kësaj treve, në studio kam ftuar një personazh të këti reportajji, pra që është realizuar në vitin 1982, profesorin e ndëruar, pra që kam edhe do ta prezentoj Ismet Lecaj. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Sigurisht jeni kurështar të dini se si ishte Brezna asaj kohë, por edhe ju, natyrisht, në vitin 1982. Pa tjetër dhe do me gjojnë nostalgji për ato vite, për atë kohë, edhe kur isha në afshin tim për të dhonë gjithë shka në arsin e Kosovës edhe të shatit tim, edhe të opojës edhe Dragashit. Duke mos humbur kohë, pra të tashuaj kërshërin që ke sigurisht për këtë material, do të prezentojmë dhe pastaj do të kthehemi në studio për të folur për këtë zonë, e cila është me bukurit rralla që i ka sjell, që i ka dhënë Zoti. Tashojmë dhe pastaj kthehemi në studio. Come on,
Edhe i këllokej. I me dhe lukë. Hyrë dhe në fila! Të hyrë në Opoj, pos shumë pejsazheve të bukura, të bie në sy një gjë karakteristike që vizitori nuk e has në treva tjera. Po sa të hysh në fshat, e kjo zakonisht vlen për mysafirët, vajzat dalin e dritare, këndojnë këngë dhe i bien dajires. Në këtë mënyrë, grupi i vajzave u dëshiron mirëseardhje qoftë mysafirëve të panjohur, qoftë kthimit të zejtarëve shtektar vendas. Shtegëtimi tyre prej zejtarës të vyrë në përviset e ndryshme kishte një qëllim të caktuar, që të fitonin sa më shumë dhe me parate fituara të ktheheshin në vendlindje, ta begatonin, ta ngritnin standardin, t'i ndronin pamjen fshatrave të tyre, ta bënin në Opojën më tërheqëse, më të bukur, Opojën e sot me që ditë të ditës po lulëzon. Aq, me qenë se treva juaj është njohur kështu si trevë gurbetgjinjësh, me siguria dhe ju keni qenë në kurbet, apo jo? Po. Sa vjeqar ishit kur shkuat në kurbet? 15 i kumë pasën, se më ka pasnon baba jetimun, e jem koni vetëm, e më në që dollën në Beograd që aty, patahin punë që ashtu. Qka punuat në Beograd në fillim? Në Gratskën kumë hi me njeri ati, qka marrën bërlogën e për... Broj. E më dhe kur i bona unë 15, mas pak të më dhe zuna me hinë punë ka pak, që shtu. E kur i musha më 15, djemë të rritën në dishka, qelën një farë dugonjen në Bosnë, më dhe zunë që shtu dhe këta qelët me pëlluë, që tash ma mirë pak situata. Mirë. Në kurbet pas jush vazhduan të njëjtën rrugë dhe fëmijët e juaj, apo jo? Po, tek unë.
E shoqen dhe kënë e letë në shtëpi? Nënën edhe shoqen. E këta kanë pënuë që tu ka pak tokën. Unë gjikum pënuë atje në Gërbet, veç temë 20 vjetë. Gjikum netën, më në dola unë pi Beogradit, e si u rritën djemë mu. E ka, a këta vinë që më në syla që tu ka pak. E djemë të a ishin edhe këta në Beograd, apo diku tjetër? Jo, jo, a i maj madhe o konë si izme qarënë për qera. Duko me që të qëtër kushit. Mënda e pëlloziti, edhe qeli në bosë në e farë dugoje. Këta qeret në shkollë, njën ju bon simcus, njën ju në komopet në gimnas, në dragash. E ka pak shta gjenën ma mire, kon. Se gjem kon, ma prapajim. Kur jeni këthyër prej Gërbetit? 20 vjetë kur kumë bonë. Që sa vjetë jeni këthyë prej Gërbetit? 10 vjetë. Kjo është shoqja juaj, apo jo? Shoqja jemi. Më falni, ju, basi që bashorti juaj ishte në Gërbet, qysh heret, ju me kënë qëndruat në shtëpi? Me vjerën. Me vjerën e kom pas të fuhë. Si e të ishit ju, si, qëfar punë bëshit këtu vetëm në shtëpi? Na, pënoj që të tokën të andje kemi pasë. Qatë punën e shpijës, buri Gërbetin e majke, carokot u rritan, dollon me fitue, qatë atë dy djem që eri kom në Bosni, këto i me dine kom këtu në shkollë, njëherë shkoj në shkollë, bajagu një kohë, e të eru shkollue, e më të nëjë që qështë do të t'hinin punë dhe veqët, e kemi punën mishum, ata djem që eri, qatë dugojnë e qëllën qatë je, këj djali 4 edhe onë shkollë në Dragash. A vinë të shpesh buri prej Gërbetit? Po vinë ke ka njerë më të motë, ka një mujë, sëlla vinë ke. Kështu vinë ke dhe njerë ka jadhët ditë, në dy mujë. Se e mi ka në atë vetëm, pa qare martë, u duke puna shpijës, mu dretu më të nuë. Qasë i punë kemi pas na, qëta punë të shpijës, vetë me mi ka në. E mi konë kështu pas një, s'kemi pas me thonë gjithë pa pasëm, kemi pas gjonë, kemi pas tokë, kemi pas, e kemi pas gjendën mire, kemi pas. Po kemi këqyri me majnë ngërbërnë, të pitoj edhe ma gjallë dëmona, pa parën djemë pak, të rritën, ta kapin punën, se nasi mos të apnojnë këtu punën, ata djemë për jesin që bona. Për lip, mi që u anë në këneje, ku një fej zanatis për apish në ordjalit, si mos i një moje baba, anona, si mos ka nim për babës për nonos. Edhe ata djemët s'kanë qysh me vaparu për pjetë. E na kemi majtë pak një trotë, sa gjë kemi ditë me djenë tanë. Kemi pënuë, nuk e kemi shuë, me shqitë s'kemi shqitë. Vetë gjë kemi këqyrë me marë, me paparu për pjetë, me blejë. E që ashtu jemi ka vërdisë me një njërën tanë edhe na. Që që zotë që ta ju bonë djemët. Atje një trotë dugonje që lënë këtu, një trotë fejë, si kafe e bonë. Që ta i mirë, jemi, kemi punën mirë, po vjetët e kemi i pruë të anët. E s'kemi shumë gatë kohë me qinruë ma gjallë. Me këtë dionë, me këtë botën, këtë pacin si kushi. Mirë, falënderit. Si e duke jetë anë Gërbet? A mund të nga të regoni, a keni ruajtë ndë një kujtim kështu nga jetë që me të vërtet jetë anë Gërbet është e vështirë? Vështirë. A ruani ndë një kujtim kështu nga jetë? Ka që qërë gjithë sa qing një kjo parti i gjithë ma mirë, por jenë puna. Në Gërbet, që aty ke fletë, sa konë gjenja mirë, por zore, adi, pa qare mirë ujtë ata, fmi. E shtash gjithë ma mirë, që sa konë për para, bo, gazet, puna, ma në kosë, sa konë, mi që ta deret ka pëdur, veqa je i zoti, a ki e shkollë, me shkollë, me sënë, gjithë puna po shkon për parë, në këtë fshatin e brezina për është, njërës ke struja, është tim, tash ujë që po në njënë, kretë mirat pëjshojsh, vështë se thonë, vjetët se shumë mirë, ma mirë, se që ta edhe këta tri gjithë si po mëcohon, si po shkollohon, gjithë po shkon puna për para. Që shkon kjo që avër 300 shpi, kretë mirë puna, me struje, me ujë, për para, me gaz, ma si tërë kur hini, puna këta të i që ta veç po pënën, veç për parë, po këshu në gjithë me një ma mirë që ko e
gjithë si kur shero bon, që si si licencë, që dhe si në vjenë edhe ujë, ma mirë mos ka ku me që u përpreshtë. A keni edhe ndoni fëmi tash momentalisht në kurbet? Ja, mo, të të katër gjionë këta, veç një gjekon në Dragash, gjithë në gimnas. Dhe thëtë, asë njeni prej antarëve të familjes nuk është në kurbet, a jo? Pi familjes të temë, familjes ju i. Veç në Bosne gjionë ata dy, gjekan të qonë. Ka endë në Bosne, apo? Dhe i konë në Bosne, a i madhi edhe i dreti. A mendojnë ata të kthehen këtu në vendindje? Jo, me gjithë bile thamë, me njeri më polonë atje me që, edhe dojë vend me gjithë, se ka lavallë këta djemë, 4 djemë se cili përdo me dalë në bukët vetë. Se jo, më kush për rëjë atje me pas, po pa qare dhe kun të tasi qajoj, ka bon këto qera që pak gjithë kanë fituë që e kanë qelë kavën, më përndaj, zdo senin, përdo me preparu në vend talë, me konë ma nga shpijis familjes, dhe në tonë ma mirës. Por shtegëtimi veçmas në të kaluarën lëmbresat të thella në mendjet dhe shpirtrat e të dashurave, të nënave, të motrave që përcinin djemë të tyre. Prandaj, vashat o pëjane thurën plët këngë me motiv kurbeti si që janë ato. Ka të shkosh djalë ka guri zi, fshimi lotët më shami. Këti kurbetit i rath rufeja, qysh në i le nusët e veja. Qështu i mikonë nga me gjonë. Që banë kësë jene? Që banë. Shku më leonë vend pa kërkuve. Që banë jëmë konë me lëpë, me dhenë, me dhej, me përpara. Që kjo më marë. E mandej, kur u rritën fëmijët? Mandej, kur u rritën fëmijët, dollën këta në përgërbet. Me ta unë këtu, mo, që ta i unë së për mundë, ma mo. Sa fëmijë keni? Tre. A që të tret janë në kurbet, ha? Që ta tre janë në kurbet. Ju, sa vjeqarë keni shku në kurbet? 15 vjeqarë kemi dalë prej këtë ujtë. Po sa keni kryrë shkollën e filore, po? Shkollën filore, sa keni kryrë, na kemi dalë në kurbet. Jemi konë si roktarë, na. Zanatën e kemi në kryrë të dajët, ndojnë i vakofë. Në qëfar vendi këni shku? Ndojnë i Vakov. Prapa më sëndaj u bo puna Ju jeni me tre vlasni atje, po? Tre vlasni jemi. A jeni të martuar? Të tre të martuar jemi. Fëmijët a i keni atje, apo këtu? Të tonë, të tre kemi fëmijët këtu. Dhe të fëmijët shkollohen këtu, apo? Fëmijët kanë menin mu shkollua. Edhe menojmë për mi shkollua. Ju, më farënja, këni ndërmend të qëndroni gjatë atja, po të këthejeni edhe ju? Pa tash, në menona mu këthejemi. Sikur shumë bashkë fshatarë dhe bashkë vendas tuaj, edhe ju këni pasur, ju kanë djekur fati që të mërë një rrugën e kurbetit. Po. Ku këni qenë e kurbet? Unë e njerë mas pari më konë në Beograd, ani. E këm punu atje si punëtor. Manaj pe aty, këm shkuen në Francë, këm punu 5 vjetë. A ma keni qenë vetëm, apo dhe dikush tjetër i familjës? E kom pasër e vlahun atje. Pas vlahun ka punu vëdhaj atje, bare 20 e 4 vjetë ka punu atje vlahu, ma gatë ka punu vlahu. Unë e kom punu 5 vjetë. Pas taj? Pas taj ku marrë tu,
Tu kemi ndërtuar diçka më mirë pak. Për tokë kemi ble pak. Kemi pak edhe po punojmë tash mam jo më afruar nga familjes tu te shtëpia. E po punoj prap me do me sharen të punuar shumë privatisht. Ka pak me kval që shtu. Tjetër ato më mirë që gjimi konë shumë jemi në gjendë që tash më mirë. A se keni ndërmend më të dërgoni dërë ja, familjes? Ja, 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 ja. Ku se jem të punu të të rrëtë një. Qëfar bëni tash punoni tokën? Tash punojmë si tokën bujë këti. Mënoj punoj edhe kështu me malë, punoj pres lëndë, trupa, në bjeshkë. Kam nga fshatarët e juaj, ju jeni ndërpunëtorët e parë të arsimit në këtë trevë. Kuptohet në këtë trevë me një traditë të varfër arsimore. A mund të bëni një komparacion në mes të fillimit të punës uaj, së si ishte atëherë dhe si është tani? Po, do të mundohem që edhe më të japë një farë shënimet mija. Unë pre vitë 1950, kur kam kryu si maturën, me kanë emnuar si mësus me një fshatë të vogël në Rrenc, ku aty ishte detyre ime që të hapi një paralele të shkollës së urtë fillore. Aty nuk ishte shkollë, por detyre e ime ishte që aty në gjami të formoj klasën. Fillimi im ka qenë shumë obligim i rëndë, mas edhe si mësi në zëndës që posa a kreja se maturën, të marrë këtë detyre si punëtori arsimit, të bazuë se kushtet në këtë të rrëthejnë, në këtë tërëllë kanë qenë shumë të vorfura edhe shumë kanë qenë asisojt që për mund kanë qenë me të vëkjete obligim i rëndë për më hapë një shkollë të rejë. Në basi fillova të punoj aty, masë të punova një vit, atëre formova klasë në fshatën Rrenc, me transferuan për në Buqë. Aty kam qenë edhe në Xhansë, ku kam kryu edhe vitin e parë, gjimnazit, aty kam punu si punëtori arsimit plus 60. Kushtet kanë qenë asisojt se aty ka qenë edhe ndërtesa vjetër shkollore, ku kanë punu e një numër punëtor të arsimit edhe në ishë Jugoslavin, e mande ajo ka qenë ndërtes ku tri fshatrat, Buqë, Brezne dhe Plavë, po të tri këto fshatrat kanë vijue mësimet në atë shkollë. Aty, mas dy vitet plota që këmë punue, mandaj këmë punue edhe në fshatët tjera. Puna ime ka qenë shumë, me të vërtet nga kemi punue, jo vetëm para dite, por koha jonë ka qenë pacaktuar punosha. Edhe para dite, edhe në bas dite, si obligim, meransi ka qenë që neve edhe kemi pas për edukimin e territurve. Punojshna me mashit, pashtu edhe me femrat. Kemi pasur ato kushtet kundër analfabetizmit. Puna jonë ka qenë e pandër prerë. Prej mëngjesit deri në mbrëmje, po edhe mbas darkë kemi punuar pashisojt për me mund me edukuar edhe mi dhëm dimë këtij populli, i cili ka qenë shekuj me radhë ka qenë i pashkolluar. Masi mbas sa kohë unë kam qenë në këtë rrethim, për Tanopojës kam qenë plot tri decenia të plota që punojnë të gënë arsimin. Sot, shkollimi më mande ka qenë, për asyri se unë isha i pak kvalifikuar, u detyrova të vazhdoj mësimët në përkushtet të ndryshme, e ma fund të në shkollën dy vjeqare, ku edhe jem kvalifikuar, jem edhe në prak të kvalifikimi si akademisht të punoj darë. Masi kam kërkuar ta në pojen, me punët e mija, në barë, pa ndërprejme, ma në fund plot 15 vjetë punoj në fshatin tim, në Brezne. Ku në Brezne, punojmë bashkë me kolegë të mi, të cilat janë të gjithë pra të fshatit, detyrë kryesore, është që neve në të ashën të japim edukimit sa ma të matë të Brezit të ri të fshatit tonë. Zdo menë se puna juaj 32 qare në lëmën e arsimit të kësaj treve është vërtet një kontribut i shmuar.
Ju edhe keni përcjellur shumë gjenerata nxënësish. A mund të na thoni se sa është ngritur vetëdija dhe sa jeni ju të kënaqur me emancipimin dhe shkollimin e femrës të kësaj ane, si dhe mbar popullsisht në tërsi? Përsa i përket shkollimit të fëmijëve kësaj ane, kisha besik se kjo rrëthin është ma të përpërbajnë njësë mërgjimtarë. Por interesimi për shkollë ka qenë qysh për fillimit e madhë. Por do të cikë këtu se përsa i përket gjinisë ma shkollore, një numër i madhë, kanë krye mjaft shkollat të larta, fakultete, e tjera, tjera, por një gjanë që ma shumë të këtu do të cikë, në vitet e fundit tash kanë fillue edhe femrat të vjenë shkollimin. Kështu që të kuptu rëndësin se shkolla qka mund të sjellë një njeri, atëre edhe prindët të cilët punën, si mërgjimtar, kanë kuptu rëndësin e shkollës, prandaj në këto vitet e fundit edhe femrat në rrëthinës tonë, për që si për të pojës dhe të gorës, kanë kuptu e rëndësin se duhet për jo vetëm mashit të shkollohet, por edhe femra. Tu pase në gjimnazin e Mizuraku në Dragash, shënë si një numër i math femras për të gjithë fshatrave, tu fillu prej Breznës, se edhe Breznja ka një numër të math femras të cilat tash të ndjekin gjimnazin në Dragash. Mande kemi fshatrat e tjera si Buqe, Plav, e prej Brute, Belobrat e tjera, kështu që një numër i math femras sot të ndjekin gjimnazin, e mbas kryme se gjimnazit kemi një numër të nërë femrat e cilat edhe janë të regjistruar në për fakultet, në Universitetin e Prishtinës, në fakultete të ndryshme të cilat kanë gjithë profesorë e tyne. Traditat e kaheshme të këtyre maleve e kanë kapluar edhe fshatin tim që rininja qysh në moshën 16 vjeçare të kap rrugët e gyrbetit. Kështu edhe fshatarët e fshatit tim Brezne i kapën shumë rrugë të gërbetit jashtë vendlindjes e vetë në Balkan, në Athinë, Selanik, në Sofje, masët e përmi në Bosne, në përvise të ndryshme, besa edhe në vendet të ndryshme të Europës. Një smundje e tillë e mërgimit me ka kapluar edhe mua, qysh në moshën 16 vjeçare, kur pas kryerjes së klasës së 8, si nxënës i shkelqyshëm, me detyroj familja të shkoj të punoj si ambëltoris në Bosne. Atje i kam përjetuar të gjitha vujtjet e një mërgjimtari të ri, me plot dëshprime, sepse shokët e mi ishin në shkollë të mesme, e unë vuaja për shoqëri, vuaja për mësim, isha jetur për dituri. Kësi soj me shtyri dëshira flakt që të kryj shkollën e mesme privatisht dhe e kreva për 2 vite në Prizren. Pastaj, me afat të rregullt të kreva shkollën e lartë pedagogjike Gjergja Dota në Prizren, e vitin e 34 të fakultetit të gjuhës dhe letërsi e vazhdova në Prishtinë. Të gjitha i kam marrë privatisht. Sot, punoj si profesor i gjuhës dhe letërsisë Shqipe pranë shkollës Shaban Shabani në Lopushnik, ku e jap tërë kontributin tim që të dalin sa më tepër gjenerata të shkëlqyeshme të bëhet emancipimi i femërës në një nivel sa më të lartë, gjë që kjo rrugë është duke u vazhduar, sepse në fshatin tonë janë më se 20 femra në shkollën e mesme në Dragash, në qamën e Minduraku. Dikur si dihet për vajzat e opojës, shkolla ishte molë ndaluar. Ajo ishte iluzion që ato vetë mund të ndëronin. Sot vajza e opojës ecën e hap me kohën, duke thyrë dhe damkosër çdo barierë dhe konservatizëm të kohës. Ajo sot me dashuri kontribuan në shkollë, në spitalin e fabrike Gjetkë. Që shtë dëgjuam jeni ndër vajzat e para që moret rrugën e shkollimit. A mund të thoni se si ju shikonin bashkëshatarët dhe rrethi si vajzë e parë që mërët drejtimin ka arsimim?
Kone të ime, kërë e konë vazhdo shkollimin, në shkollë të mesme me shkua, atër nuk pasë të shkua asë një femën, prej janës tonë. Mirë po, tash kanë fillu me shkua, me vru. Te kush gjetet për krahje që të vazhdo një shkollimin? Unë e babën e kam shumë për parimtar, a i shumë ka pas dëshirë. Asë një fmi prej neve nuk në kanë dalue që mësë shkollona. Ka pas mendimin edhe motrën te me shko konë mama dhe me quë vetëm, ajo vetë ka pas të refuzuar. Mu shkolla më shkoj këtë derin të vjeqare, edhe juk pa ta vendosë që të shkojnë shkolla. E tash këtu, me siguri ju jep një kontribut të shmuar në dhe ju del një ndim në gjdo rast bashkëshatarve tuaj dhe në barë popullësisë e krajinës e opojës. Po. Në fillim, kërë kom fillu të punoj, ka qenë vetëm një mami i tjetër edhe unë e dyta. Kështu që ka pas vështërsina shumë edhe në punë. Kadri ka qenë i vogël, a jo në kohë se gjithkoj kënë përshimë lindor, kom pas në jëmë kone dhe të ru të ngroj ato, ndoshta edhe 6 dherin 8 muj pandar prej. Orarin e plot punës, plus edhe mas dite në gjendje gadishmerie. Kështu që s'kemi pas pushim ast, pushim javor, ast pushim të festës, ast kurqan, pa ndër prej. E tash, besoj se populli është i knaqë të shërbim mirë, më në kemi pas shku në patronash, edhe në patronash që të ngore në pojnë, në gjdo shtepi jëmë konë, në gjdo fshat jëmë konë, këmë pas shku shumë vjetë. Andaj, sot e gjithë një më shumë të ardhmen e vetë, opojasit e shohin në punësimin më të madhë, në ekonomitë e vogla, në përfshatrat e tyre dhe industrit e qyteteve të afërme, qoftë në Prizren, në Dragash e Gjetkë. Kështu, opoja çdo ditë më tepër po ndërron pamjen, po bëhet më e afërt dhe më e dashur. Edhe të ndërruar shikues, jemi rikthyer kështu pasi pam një material vërtet të çmuar të vitit 1982 në fshatrat e Opojës, konkretisht në fshatin Brezne. Profesor, si të duk para 40 vjetë vetja? Paku emocionova, por edhe e parë se mirë kisha folë për atë kohë, ka qenë një realitetit tilë, se vërtet atër jam kthyer nga Bosnia, jam rrekur arsimit dhe kam kryer me sukses deri në pension. Por ka ndryshime, thash në fshat, fshati është i tërë i asfaltuar, ka godinat e reja, të bukura, shkolla është shumë e bukur, po pak në zanë s'ka, Opoja është ma bukur, edhe çdo gjë është ma bukur se atër, por pak ka, shumë pak ka në zanë s'ka. Do të thonë kanë ikur e kanë çuar fshatin? Kanë ikur, po shatë mërgjim, po kanë shuar. Kryesisht kanë dalë në Prizren, apo janë edhe në vendet tjera? Janë migruar edhe në vendet tjera të Kosovës, në Prishtinë, kanë ardhur në Prizren, kanë migruar jashtë në Perëndim, kështu që është paksuar numri i nxënësve të dukshëm, edhe me vjen keq, kaq bukur shkolla që duket aty, tani nuk kanë nxënës, ajo që është më shëmtuar. Më bërë përshtypje, ju ishit në Bosnë kryesisht si fshat, pse? Po, për shkak se nuk më kanë lënë, atëherë ka qenë se 2000 gjallarë të mi nuk kanë pasur djem, dhe jam detyruar unë të shkoj në një formë të dhunshme.
por pas 2 vjetësh më dha e drejta nga ta që të punoj, dhe pse atje kishim të holla, kishim të mira materiale, të gjitha të mira të kishim, nuk isha i kënaqur shpirtërisht. Kisha dëshirë ta vazhdoj shkollimin në normalin e Prizrenit ku jam regjistruar si gjithë shokët e mi, por fatmirësisht unë e kreva me sukses për 2 vite gjimnazin atër Jovan Karadjevoj, Radjevoj-Viçkica, dhe për 2 vjetë me thanë nuk bën të marrësh ti diplomën. Kan majtë special një mledhe kolektivi i gjimnazit që të me lejohet për 2 vite të marrë diplomën. Se? Ishte e nevojshme një vit të marrë 2, 3, 4 vite të i bësh në gjimnaz për të marrë diplomën. Atëre thanë kemi majtë special një mledhe për ty dhe të është lejuar. Por të kishim rekomenduar. Të shkosh në shkollë të lartë ekonomikën e PEJ ose fakultetin ekonomik, sepse i duen kuadra për ekonomi Kosovës. Fatmirësisht edhe fatkeqësisht u regjistrova në shkollë të lartë, sepse nuk isha kushtet prapë, se u prishën punët me Bosnjën kur isha atje, dhe e regjistrova shkollën e lartë pedagogjike, të cilën e kreva për 2 vite, mandej përmes ndryshimit e provimeve e kreva edhe fakultetin, çdo gjë në mënyrë private kështu e kam kryer me korrespondencë. Por kisha mundur për Breznë. Po, megjithatë, unë desha të pyes edhe për banor të tjerë, pse iknit në Bosnjë? Kjo është një plagë e Upojës. Plagë e Upojës ka qenë, e sa për Bosnjë, faktikisht daj nip mik pas miku kanë shkuar dhe gjallë të dy familje janë kanë qenë në Bosnjë atëherë. Unë kur kam qenë. Me çka merresh atje? Me ambëltor, kryesisht me pasticeria. Me pasticeri. Me ambëltore, po, dhe ne kemi pas në qytetin Brezë atje ambëltorën. Të tjerët e kanë pas ekskluzivisht në Bosnën Qendrore, Kakajn, Visok, Kiseljak, Potlugov, Moshtre, Iljash, Semizovac, Olov, Bugojn, Travnik, Tyrbe, Varesh, kreta këto kanë qenë brezjant. Sot janë gjysma atje, por mjerisht, po thëmë me keqarde, po asimilohen. Edhe pse këtu i kanë femrat gratë, i kanë shqiptare, bashkjetesa me bushnjakët e ka bërë të vetën, si ku do tjetër. E ma herët kanë përnu edhe në Selanik, kemi familje që kanë betur atje, edhe në Turqie, ku do tjetër për ta zgjidhur problemin e jetës. Më bëri përshtypje edhe një fakt interesant, po është aty që do të klasa e cila ishte e mbushur plot me nxënës. Ishin vetëm të fshatit apo ishin edhe që gravitanin? Vetëm të fshatit. Tashmë nuk ka nxënës. Tashmë gjysa nxënësve nuk janë atë numër. Në ato vite kur është gjiruar ky film. Këtë 82-ën është transmetuar sigurisht një vit më herët, ndoshta ose 3-4 muaj. Atë vit ka është. Kur është gjiruar edhe shfaqur, ka të bëj me klasët që kanë qenë përplot nxënës, 35 deri në 40 nxënës ka pas një klasë, ku fletë mësuesja e Emin Bajraktari. Sa banor numëronte? 2500 numëronte Breznja atëre, tash prapë ka atë numër, po kur vinë prej kurbetit, kuptohet se është mbushët plot, dhe është një knasi, por është pak zgjatë, një muaj ditë gjatë verës, më thej, por jo, ikin pasaj, shumë shpejt ikin për kurbet. Ju, madje, i njoftët shumë prej tyre që ishin intervistuar në atë kohë. Po. Ishin njoftëm... njësa plec që të cilët merëshin me blektori. Po. Është fjale për Kaplon Kryeziu, i cili foli bashkë me djalin e vet Hyrmetin. Ai ka qenë një bari që disa vjetë rresht ka shërbyer në fshatin e Rapsh të Gorës, kam ka shkruar ka 6-7 kilometra dhe prapë është kthyer në mbrëmje në familjen e vet. Po pastaj i urritën djemt dhe shkuan e morën zanatin të dajë vetë zeqin lesën në doni vakuf atje. Pastaj e hapën ambëltorin e vet në Podlugov, për të cilën deri në fund e ka dhënë edhe jetën djali i tij Safet Kryeziu, nuk e kalshuar për shkak se kanë pa hajrin, kanë fituar shumë, kanë bler tokë. Në Bosnë? Në Bosnë, po. Në luftën e fundit e ke fjallin? Po. Në luftën e fundit? Në luftën e fundit. Dhe ajë nuk ka mundur të vinë këtu. Kështu që e kanë përdorë si ropë të luftës bashkë me nipin e vetë Mirtezan Kajbën. Mirtezan i ka shpetuar si muri gjallë për të hynë Sarajevë, forcat e armikut sërbë. Muslimanët kanë marrë udhën nga Alija Izet Begovic që të gjutën në ta në gjutë dhe varrin e ka në Sarajevë. Kara martir. Por atje ka edhe dëshmorë që kanë rrasë. Të gjithë për këtyre familjeve kanë dhënë kontributin e vetë shumë në luftë kanë dhënë. Ka familje që me kretë familjen kanë luftuar, kemi 4 dëshmorë atje. Ka njerës me gradet e larta ushtarake në Tyrbe që kanë luftuar për këti fshatin, në Moshtër, familja Gashajve. Familja e Gashajve edhe në Tyrbe, në Travnik kanë dhënë kontributin e vetë maksimum. Pas te kanë luftuar edhe Krasniqt, që është një nga ta në Kobilja Glava, afër Sarajevës, e ka mbajtë frontin 3 vjetë
me mitralos, Adip, Mehmet Krasniqi, i cili më vonë pasi u ka përfunduar lufta, ka shkuar në kanal dhe ka vdekur nga problemet e zemrës. Okay. Të kthejmë edhe një herë tek fshati. Ajo më bëri përshtypje edhe një disa prej riteve të cilat i aplikonin atërës vajzat, këngët, edhe priteshin se cili musafir ashtu si po e shohim tash. Po, zakonisht ka qen vajzat për çefi kanë dhënë ditare kanë kënduar. Nëse kanë parë një musafir me këngë nga pak perokolla e kanë gjuajtur me vargjet e bukura lirike, por edhe me një fjalë me formën metaforike të lirikës atyre këngëve i kanë gjuajtur edhe dashnorët e vet. Çka po mbrojnë gjatë krua për mi krua apo majë mycin e me po duhet. Ta qita një ftuet, dreqit që kujtuet, ti fares me ndonë për mua, e kështu kanë qenë vargjat lirike të cilat unë i kam shfaqur në Glogovës, regullisht deri sa është nalë. Aplikohen tash do një herë, kur mbledhen e kur vinë mërgjimtarët, pak këto këngë, këto rite? Aplikohen, për rritët jo. Ka nuk për tash, as Verza nuk festohet, as Shëngjergji nuk festohet, aty këtu në përfshatat e Opojës, këto janë reduktuar në maksimum, po gati shumë pak ka. Tu është një rritë që po e shojmë plagzat. Plagzat ose bëzhiqi të napa, është mbajtur në mes të dimrit. Bëzhiqë tinglon pak sërbisht, por jo. Kjo daton nga shekulli 14, kur populata u pojës ka qenë të krishterë. Disa për tyre ka qenë të rritit të konfesionit katolik, disa të tjerë ka qenë të konfesionit ortodoks. Si fshatë, kjo në daton që në vitin 1380 kemi dokumente në kishën Arangjelit, në prizajnë që kanë gjetur etimologët e ndryshëm, e ulumtusit e ndryshëm, që daton brejzën e buqë, e plava, disa fratët e opojës, por ajo ma mirë që dokumenton është vitin 1557 të libri Selami Pulaos, i cili i tregon si 22 familje të konfesionit musliman që janë islamizuar. Pasta e një dokument nga osmanologu i këti fshatin, doktor Nat Krasniqi, është një dokument një MBM, një Pepo Kola, vitit 1527, që dokumenton se feja e krishterë ka qenë deri në atë vit në këto vende, dhe fshatat ma vonë që janë islamizuar është Plajniku, Grada Qanica, që nuk ekziston tash, Pandelosha, që nuk ekziston tash, Bilusha, që Bilusha, ma dje, është nëmru në Opoja, të tashita konë Vrinit, ka pasur, ka qenë i konfesionit ortodoks. Cila është afërsia me kufirin me Shqiprin, fshatit? Fshatim është në aksin rrugohë Prizren, Dragasht, në kilometë 26, në anën përëndimore, kufizohet me Shqiprin. Në mëllon 6 kilometë avia aerore, por të esin konë dërë atërë bënë bi 10 orë, se është vend i bjeshkeve të sharit. Në jukë është me Buqën, në Lindje është me Zymin, Belobradin, Brutin, kuse në Veri është me Bilushën, me Zhurin edhe me Pandelushën. Cilat e resurset tjera që ka fshati? Ne po përmendin që jeni marë shumë me pasiqëri dhe konfiguracioni po më tregon këtu që është një vend malori cili nuk ka shumë që mund të mirësh me drithra me këtu. Jo, po më janë keqë kamerat e kanë kapë vetëm. Apo ka? Konfiguracionin e vendit malor, përëndu që ka 500 hektarë tokë. 500 hektarë tokë e ka, që mjerisht tash nuk përpunohet, a për para gjdo meqë është herë me drapër, në mbrëmje nga gratë, nga vajzat e reja, e kanë quen kërye, për ti ushqyrë baktin kërë të thërën, ka 500 hektarë tokë. Dhe ajo, po, edhe ajo që është ma e bukur i kemi liqenin. Syrin e kaltër të Opojës, që sot është një pikë turistike, ende në nivel të durë që duhet, për është i regulluar mirë për rreth. Dhe ka turist që vinë, që gravitojnë shpesh? Po, vinë. Apo kryesisht janë të fshatit që vinë mërgjimtarë dhe aty mbledhen? Jo, mbledhen, vinë prej Opojës, vinë për të pushuar, është bërë si vend atrakcion shumë i mirë, vinë prej Vrinit, vinë prej viseve tjera të Kosovës, vinë, kalonë një orë, dy, tre, dhe shkojnë, se nuk ka enda hotele, si ku se Vërmica ka qenë, se Vërmica për pare ka qenë shumë e thjeshtë, po me ndërtimin hotele u bovën pikë turistike Kosovës. Sa ka ndryshuar kjo pamje, nga atër? Gati 100%. Sa i përket ndërtim të arisë, gati 100%. Tash e rrugë të asfaltuara? Të gjitha rrugët njën të asfaltuar, të kubzuar, dhe në praktisht të pisë cilës, dhe i ka kubzat, ose asfaltit të quim, shkolla është moderne, re, shkatë thëmë, shtepia Cecilia ka ma moderne se shoqin në nivel
të lartë evropianin të ndërtuara, edhe për nga infrastruktura mbrende, me kuzhinat mira e tjera. Një mendim tuaj në sa i përket jetës, më mirë ishte atëherës të jetoj kështu, apo tash me gjitha kushtet që i keni? Atëherë ka qenë më mirë, se dëshuria ka qenë më madhe. Zemra ka qenë më pasur. Tash ka pare më shumë, po ka varfëri shpirtërore. Kjo kishte më qenë antit.